Autoriteti kombëtar i ushqimit Shkodër vijon të ushtroj kontrole në teren, në zbatim të masave për parandalimin e përhapjes të COVID-19. Drejtoria AKU Shkodër Hasije Sadria thotë se faza e parë ka qenë ajo e sensibilizimin ndaj operatorve të biznesit ushqimor, ku ka pasur edhe shkelje. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka qenë pjesë e grupit task forces në bashkëpunim me policinë e shtetit dhe inspektoratin shtetëror shëndetësor. Çdo ditë janë ushtrua monitorime, faza e parë ka qenë kryesisht një fazë sensibilizuese ndaj operatorëve të biznesit ushqimor, duke ndërgjegjësuar bizneset ushqimore mbi domosdoshmërinë e zbatimit të protokolleve sipas natyrës së aktiviteteve që ato kanë pasur. Në përgjithësi nga ana operatorëve të biznesit ushqimor respektohen protokollet, por ka pasur edhe raste që janë konstatuar edhe shkelje dhe mosbatim të këtyre masave mbrojtëse ndaj COVID-19. Autoriteti kombëtar i ushqimit të këtë kuadër ka bërë edhe një fushatë sensibilizuese, duke përshpërndar falas operatorëve të biznesit ushqimor në mënyrë simbolike dhe dezinfektant, duke përshpërndar edhe nga këto pankartat që tregojnë detyrimin për respektimin e distancimit fizik, si dhe broshura për masat dhe mënyrën se si duhet mbrohen ato nga COVID-19. Sadria flet edhe për hapjen e tregut të ri në Zdrale. Hapja një tregu të hapur me kushte më të përshtatshme higjienës sanitare, domosdoshmërisht që ndikon dhe në eliminimin e shitjes nëpër trotuare, por për këtë gjithmonë kërkohet mbështetja e pushtetit lokal, është kompetencë e pushtetit lokal hapja dhe mbyllja e tregjeve brenda territorit të bashkisë. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka të drejtën vetëm të kërkojë autoritetit përgjegjës, pushtetit vendor, nëse nuk i plotëson kushtet higjienës sanitare për ushtimin e tregut të mbyll apo të hap një treg. Nga ana jonë vazhdueshme kërku bashkëpunimin e policisë bashkiake dhe do jetë në fokus në vazhdimësi bashkëpunimi me policinë bashkiake për eliminimin e tregjeve të cilat nuk do të plotësojnë kushtet higjienës sanitare. Kontrollet po ushtrohen dhe në zonat turistike të qarkut Shkodër.